Disa ditë pushimi këtë fund vit me siguri do t'ju bëjnë të përzjedhni një nga tituj të rinj të librave. Dhe këtë dhjetor janë publikuar disa të tillë, sepse ndonëse panajiri online vjoj shitjet më ullje për gjatë gjithë nëntorit, tradita të botuarit këtë muaj u te i kalua. Ndaj shumë botues nuk nxituan të prezantonin librat në nëntor, dhe këto janë sugjerimet e dhjetorit. Hamam Ballkania, për një histori sa reale po aq edhe fiction, që Ballkani vijon të jetoj prej më shumë se 500 vitesh. Chomsky, për të rrugtuar nga bota ballkanike drejt ëndrrës amerikane, një libër sa politik, po aq edhe revoltues për demokracitë që nuk po funksionojnë mirë, apo për shitblerjet kapitaliste. Por nëse kërkoni diçka më të lehtë, një grua e re dhe e bukur do t'ju përcjellë një histori që do t'ju bëjë të lundroni mes dilemave të dashurisë, që duhet apo duam. Rrugtimin artistik do ta mbyllim me një mesazh të bukur për jetën, nga detari Fatmir Toçit, që ja doli të triumfojë në luftën kundër COVID-19, ndonse disa betejë dukeshin të humbura. Por betejën e parë me librin këtë dimër, do ta nisim duke u kthyer 500 vite më parë, një libër si Hamam Ballkania. Është një libër për njeriun e krishter që kthehet në musliman, për serbin që kthehet në turk 500 vite më parë, por që i flet edhe shqiptarve që kthehen sot në dikë tjetër. Venandoni e sjell në Shqip. Tema është ajo që ju e keni kapur me drejtë është problemi identitetit. Dhe kjo më të rojë që jashtë zakonisht. Të gjithë ne kemi probleme identiteti, por në këtë libër identiteti është dhënë gati në mënyrë apoteoze. Është i kushtohet njërit prej personaliteteve të perandorisë osmane më të njohura, me origjinë slave, Mehmet Pasha Sokolovic, për slavët, Sokolu është për pjesën osmane, dhe ai tregon dyzimin shumë të madh dhe mënyrën se si mund të shkrihen dy identitete brenda një identiteti. Prandaj edhe libri ka emrin Hamam Ballkania. Problemi i përballjes me identitetin ishte problemi që atë ndoqi gjithë jetën, sepse problemi i madh për të ishte që asnjëherë, sado me rangun që ai arriti, asnjëherë nuk mund ta respektonin me identitetin osman. Gjithmonë i kujtonin ato shtrezimet e identitetit slav. Dhe gjithë kjo dilemë shumë e madhe që tek ai ishte personalisht e mundimshme, ai u mundua ta shkrinte nëpërmjet gjërave të jashtëzakonshme që bëri për perandorinë. Ai modifikoi flotën e madhe osmane, që erdhi mbas një humbje të tmerrshme në Lepanto, është një nga humbjet më të mëdha të perandorisë në kohë. Por nga ana tjetër, në funksion të identitetit slav, arriti që të ruante identitetin e religionit slav, duke menduar gjithmonë që identiteti ruhet në kishë, dhe ai arriti të krijonte autoqefalinë e kishës slave. Dhe kjo është një nga meritat e tij më të mëdha. Dhe në përmjet këtyre shërbimit që i bëri vëndit të vetë, sepse e filloj si murg, dhe nga nga tjetër reformimit të perandoris, a i tregoj që edhe dy identitete mund të jetojnë. Prandaj libri mund të duket me i titull provokativ Hamam Ballkania, por në të vërtet përbën atë që Ballkanasit e kanë. Por dhe kjo nuk e nxirrte dot idenë e autorit, prandaj e i bëri një gjetje stilistike të jashtëzakonshme.
me kapitu që mbajnë ndoshta të njëjtin numër, por nga ana tjetër diku me shifra romake dhe diku me numra. Edhe gjuha është ndryshe. Kemi një subjekt i cili zhvillohet shumë vite më parë në Perandorinë Osmane dhe nga ana tjetër një subjekt tjetër i cili kalon në kohën e sotme, midis autorit që është vetë personazh dhe nga ana tjetër një nga autorëve më të mirë që vijnë nga Turqia e sotme, që është Orhan Pamuk. Si ka qenë edhe betejë juaj për të përkthyer një gjuhë që i takon historisë që është disi më e vjetër dhe një gjuhë që është shumë aktuale? Më ka dhënë dorë për shkak sepse unë jam i diplomuar për histori. Ndërkohë të dy kapitujt ishte, ju e dini që slavët përdorin dy alfabete. Tani alfabeti zyrtar është alfabeti cirilik. Dhe një kapitull ishte me alfabetin cirilik dhe kapitulli tjetër ishte me karakterin latin. Ka qenë roman realisht sfidues dhe më besoni është nga romanet më të mirë të botës slave të viteve të fundit, por gjithmonë vështirësia ka qenë ky konfrontim i dy kapitujve të ndryshëm për të gjetë një ritëm që lexuesi mos ta humbasë. Por gjithsesi çdo ese, një kapitull i mund të lexohet edhe në vetë. Madje keni edhe dy autorë shqiptar brenda të përfshirë që përmenden është Bashkim Shehu dhe Pesnik Mustafaj. Romani nis me Vishegradin dhe me urën e ndërtuar mbi Drina, një urë që nobelisti Ivo Andrić e bëri të njohur në të gjithë botën. Vishegradi që ai përmend me urën ka qenë një vit demarkacioni. Dhe që aty jo kot ai zgjodhi metaforën Ivo Andrić, që ka shtrirë romanin në 4 shekuj për treguar metamorfozën e perandorisë. Dhe ky është nisur nga atje për të përcjellë këtë metamorfozë, po për ta sjellë me kohën tona. Dhe kjo është mrekullia e autorit, në sensin që respektimi para artit, po dhe respektimi historisë, jo për të bërë gjithmonë ti historinë nga i pari, po për të vazhduar historinë atje ku e ka bërë dikush, po duke parë me kanonet e tua. Dhe vetë Mehmet Pasha Sokolovic është i atyre trevave. Po më thënë është Serbi Bosnjës, i manastireve atje e kështu. Dhe prandaj është kjo idea, do më thënë duke qënë si vit demarkacioni është frytzuar për të treguar sfidën. Është shumë interesante sfida e metaforave. A vazhdon tjetë po i njëjta historie Balkanit, njerës që përpishën dyshojnë emrat, ne kemi sot ende në Shqipëri, kemi njerës të cilët përpishën për një jetë më të mirë, për të arritur këtë loj identiteti, për të bashketuar me këtë loj identiteti, qoftë edhe në Shqipërinë e bashketesës fetare që ne e lakmojmë shumë, apo të tjerët na e lakmojmë shumë. A është Balkani ende i tillë, pra vjen të jetoj këtë histori që ka jetuar më herë? Absolutisht. Dhe kjo është arsyeja që përkrah çdo kapitulli të shekullit 16-17 shkon një kapitull me kohën tonë, që vërtet është i shekullit 20 dhe vërtet është në kohën që slavët kishin një status krahasim me Ballkanin. Me Ballkanin vendet e lindjes, jo Greqinë, sepse Greqia ka qenë gjithmonë perëndim, në sensin e identifikimit. Dhe jo më kotë, korifeu i gjuhës shqiptare, e Qerem Çabej, në një nga krijimet e tij më të mira ka thënë midis lindjes e perëndimit, Shqipëria midis lindjes e perëndimit, sepse ne nuk e përcaktojmë dot identitetin tonë. Kurse në kuptimin politik vim ke Libri, organizimi më i madh politik i vendeve të Evropës Qendrore është Komisioni i Vishegradit. Është metafora që ju e kapët me të drejtë. Është kjo metafora e ndarjeve të mëdha dhe e vijës demarkacionet. Dhe ne vuajm gjithmonë atë pjesën e metaforës që asnjëherë nuk kemi një identitet përcaktuar, siç e thoshin Osmanët që ne jemi Osman, ose për shembull pjesa romanike që është krenare për atë që është. Neve gjithmonë kemi qenë pjesë o e kulturës helene, o e kulturës romake e tjera. Pra asnjëherë domethënë nuk u ngritëm në pjesën e një qytetërimi. E kupton? Ne jemi thjesht pjesë e kësaj. Duhet ta lexojm. Faleminderit shumë që e solle në shif. Faleminderit juve. Një libër po kaq reflektues për politikën, demokracinë, pushtetet dhe fuqinë të ndërtuarit të një sistemi, sjell edhe dituria. Petri Tymeri publikon këtë dhjetor gjuhëtarin Chomsky,
por si një mendimtar mbi ëndrrën amerikane. A është politika që kontrollon biznesin apo biznesi paraja dhe oligarkia bën politikën? Ajo që shihni së largu për tokën e premtuar, ju rrëfet nga Chomsky për Amerikën, për pushtetin dhe për fuqinë që ka demokracia. Amerika, Shtetet Bashkuara janë, si thosh, ëndra për shumë vende, për shumë popuj, për shumë njerëz. Edhe kjo është edhe tutje ne, shumë njerëz kanë vajtur, duan të shkojnë në këshme, është një antër. Sepse, është po, toka e printuar, sepse është se të është vëndi me i madhë, me i fuqishëm, me i zhvilluar në këshme rratë. Chomsky tregon edhe disa defekte, disa plagë të mëdha të shoqërisë amerikane, të ekonomisë amerikane, të zhvillimit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nëse Chomsky tregon për Amerikën, Libri fletë shumë edhe shoqërisë shqiptare, si për oligarkët që mbështesin politikën, po ashtu edhe për sistemin e arsimit. Chomsky për shembull përmend se si korporatat e mëdha sponsorizojnë zgjedhjet. Ai i kundërvihet utopisë negative të neoliberalizmit, sipas së cilës tregu rregullon çdo gjë. Një nga gjërat që diskutonë, sepse trajton shumë probleme edhe të financave, të ekonomisë së madhe kështu me radhë, që pushtetin e kanë oligarkët, e ka oligarkia financiare. I gjë për cilin të shkutohë shumë edhe tek ne. Sepse janë këta oligarkë, është oligarkia financiare, bizneset të mëdha, që vendosin se çdo të bëhet. Janë ata që bëjnë ligjet që duan, si duan dhe kur i duan. Ose mere për shumë me çështjen e arsimit publik, po them disa gjëra që rrezatohen tek ne. Arsimit publik dhe faktin që shteti atë ndihmon shumë arsimin privat duke dëmtuar arsimin publik, gjë që e cila do të jetë e kundërta. Dhe sigurisht u luhet me faktin që në disa dobësi që ka arsimi publik i gjithë shkallëve dhe tek ne. Arsimi privat është një çështje tjetër që nuk ka të bëjë me kapitalet, ka të bëjë me fitimin, edhe shpesh herë reflektohet te cilësia dhe lëmë me një anë pse stresa jo të fuqishme që ta nuk kanë mundësi ta përballojnë ekonomikisht dhe këtë shohim edhe tek ne me tarifa të larta të universiteteve apo të arsimit të shkollave publike. Pra, tregon një botë që komandohet nga ekonomia. Nuk është politika që komandon, por është ekonomia e cila bën politikën që don, bën ligjet që don e kështu me radhë. Ky libër i Noam Chomskyt shumë shpejt hoqe edhe vëmendjen e kinazëve, të cilët e realizuan këtë këndvështrim të mendimtarit edhe në një dokumentar Requiem për ëndrrën amerikane, mbështetur dhe frymzuar nga libri i tij, ai që na tregon 10 ligje të pushtetit. Chomsky e quan Requiem për ëndrrën amerikane. Është një ëndër që ka vdekur, pra nuk ekziston më, sepse ka mjaft defekte, ka mjaft gjëra për t'u përmirësuar, por mendoj se është një libër shumë i rëndësishëm, një libër shumë interesant, që gjithsesi i lexuar do ketë shumë për të mësuar dhe shumë për të reflektuar. Dhe sidomos tani që jemi pak para zgjedhjeve, kështu që duket sikur është një libër që të bën të mendosh. Kjo është shumë e rëndësishme, të mendosh, domethënë ku jemi, çfarë rrugë kemi, çfarë perspektive kemi, duke mësuar domethënë nga ballafaqimet e rëndësishme që Chomsky bën domethënë me jetën amerikane, me këtë ëndër amerikane, me luftën për pushtet, me luftën për fitim e kështu me radhë. Ka qenë po themi një Requiem i cili ka frymzuar edhe kinematografinë. Është një dokumentar i realizuar pikërisht në kuadër të këtij libri, më një herë pasi Chomsky e ka shkruar. Është madje këtu është edhe thonë Chomsky vet kanë luajtur edhe një rol të madh edhe regjisorët që janë ndryshuar, janë pasuruar, do të thënë, me shumë elementë të tjerë filmik të ta quajmë, do të thënë, të këti libri. Është një vepër shumë e njohur dhe shumë e rëndësishme, dhe unë besoj që lexuesi ynë do ta marrë, do ta lexojë dhe do të mendojë mbi ato që shkruan ky njerëz kaq i ditur. Të falenderoj shumë që keni sjellë shit. Faleminderit. Por nëse kërkoni diçka më të lehtë, një grua e re dhe e bukur do t'ju përcjell një histori që do t'ju bëjë të lundroni mes dilemave të dashurisë, që duhet apo duam. Kush nuk do të donte një grua të re dhe të bukur? Kush mendon se jeta do t'i bëjë më e bukur një burri që duket se koha i ka fluturuar?
ndonse i suksesshëm, heroi kryesor i këtij libri, do të na rrëfejë se kjo mund të mos jetë një histori e mbushur me lumturi, por me sfida që na shtyjnë të njohim vetveten. Ky libër heton marrëdhëniet në çift të dy personave të cilët janë të ndryshëm, si nga mosha edhe nga këndvështrimet. Dhe sigurisht kjo premis nuk premton ndonjë gjë të madhe për martesën e tyre. Eduardi është personazhi kryesor, njëri i shkencës, i cili është, le të themi, nga ata që ka parë shumë, i ka kaluar të 40 vjetët tani, është nga ta që quen koleksionisti herve të para, as kund nuk ka ngecur, për në një moment saktuar, kur a i tregon historinë e dashurisë me Ruthin, tregon se si zhverbuar nga bukuria e saj. Ruthi është studente 15 vjet më e re, që në këtë moment fillon le të themi një lloj kontrasti në familjen e tyre. Tematikat e librit janë shumë të gjëra se sa kaq, se sa një martesë, siç thash, e cila ka ekuilibra kaq të brishta sa që çdo gjë mund të tundet edhe të shkatërrohet deri në fund. Shtoj pastaj kësaj edhe faktin që ata kanë këndvështrime krejt të ndryshme për sa i përket jetës, në kuptimin që ky si njëri i shkencës, është njëri ftohtë, njëri i llogaritur, mendon që frytet e mendjes së tij duhet sigurisht të blihen nga ato shoqëritë e mëdha farmaceutike, ndërsa Ruthi në të kundërtën, që është një idealiste, që është emotive mjaft, mendon krejtësisht të kundërtën dhe është në një farë mënyrë skandalizuar se si industritë e tilla si Glaxo, Smith Klein, që i dëgjojmë edhe sot në fakt, janë ato që menaxhojnë këto fryte të mendjes. Dhe gjithashtu ajo e ndjerë shumë dhimbje në tjetrit, se çdo të thotë dhimbje. Dhe unë mendoj që në një farë mënyre ky roman është edhe një roman për dhimbjen, sepse ky shkencëtari i ftohtë edhe që gjithë ditën merret në laborator me kavjet e tij që sigurisht për të bërë eksperimente i duhet edhe të shkaktojë dhimbje, fillon të mendojë në një moment caktuar që edhe për vuajtje të tjerëve, qofshin këto edhe qenie të tilla si kafshët, qenie me frymë në fund të fundit. Romani pra ka dhe këtë tematikë, përveç faktit të një martese të dështuar për shkak të këndvështrimeve të ndryshme për jetën, moshës, mungesës së pasionit, që është një temë në fund të fundit, le të themi, universale, ka dhe këtë që cili duhet tjetë, le të themi, raporti midis progresit të shkencës dhe vuajtjes që mund të shkaktoj të tjerëve. Romani ndonë se pa ndo një volum faqesh, është shkruar me një stil që përfshin edhe një ambient mbytës. Romani, megjithëse i shkurtër, është mjaft intens dhe mjaft i bukur, është pastaj edhe një libër me vërtet me stil, që në incipit, që në atë fjalinë e parë që hapet libri, do shikosh se si ndryshon nga autorët e tjerë dhe si të fut me një herë në botën e librit. Ka libra të cilat të lexosh 10 faqe, 20 faqe, derisa ti të fillosh të në një farë mënyrë të kesh kurreshtjen e duhur, të kesh empatin për librin, dashurin për librin. Ky është një libër që të rëmbel që në faqen e parë, që në fjalin e parë. Zënjë Emeri, në fakt është një libër të cilin e keni redaktuar, mund të themi krye redaktore, e keni shëtitur dhe shijuar në çdo faqe. Si ka qenë përkthimi dhe ky bashkëpunim me përkthyesen? Është një pyetje pak e vështirë për mua në një farë kuptimi, sepse duket edhe nga mbiemrat që përkthyesja është vajza ime, në një farë mënyre tani u bën dy vajza përkthyese. Vajza e parë e madhja ka përkthyer Peter Hanken me shumë sukses, besoj unë, që në 1997. Vajza e dytë po e provon veten, është në periudhën e pushimeve mbas lindjes dhe kështu që ka më tepër kohë. Po e provon veten. Ky Tomi Veringa është romani i parë, ka dhe një libër tjetër për fëmijë, Aventurat e Trilit edhe të Lenës, një libër i mrekullueshëm për fëmijë sipas meje. Ma ka lehtësuar punën, sepse në një farë mënyre është mësuar që kemi pasur vazhdimisht në familjen tonë, diskutojmë gjithmonë, sidomos për çështjet të përkthimit, të gjuhës, të ligjërimit, kështu që ajo është shumë e ndjeshme ndaj tyre, po dhe
mendoj që e pranon shumë mirë autoritetin tim në këtë fushë, kështu që mendoj që ka dalë një përkthim shumë i mirë. Domethënë, është një përkthim, dikush kishte shkruar një artikull dhe merdhi shumë mirë sepse nuk e prisja për një përkthim të parë të Grejsa e Merit, që libri është shkruar sikur shkruar është përkthyer sikur është shkruar në shqip. Dhe ky mendoj unë është një nga komplimentet më të mëdha që mund t'i bëhet një përkthimi. E në fakt një familje që e do shumë librin. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Këtë rrugëtim do ta mbyllim me një mesazh për jetën. A2CNN udhëton drejt Bregdetit, aty ku thuajse është izoluar Fatmir Toçi, i cili ka fituar luftën me koronavirusin dhe ju përcjell rëndësinë e jetës. Unë kam qenë në spitalin Shefqet Ndroqi, edhe jo pak, po kam qenë në ditë periudhën që jam profesiu edhe një javë që ndeta në shtëpi, 55 ditë i prekur, dhe pa kujdesin e tyre, emër për emër të mjekve, të drejtorit, të prelat kapisyzit që është bërë njeriu që s'kam për të harruar dot për gjithë jetën, ka kthyer në jetë, po edhe gjithë personelit tjetër mbështetës, domethënë që kanë si kanë sanitarët, si kanë teknikët, si kanë laborantët, edhe si kanë gjithë operatorët të sektorëve të tjerë ndihmës pa cilës spitalet nuk funksionojnë, që me thënë drejtën bëjnë, mund të thuash pa egzagerim, që janë herojt e kohës tonë. Do më thënë, qofë se sakrifisa ka një emër sot, sakrifisa e me do të ketë, do më thënë, personeli mjekësor që është sot në Shqipëri. Nda i dedikoni sot, në këtë fund vitit vështirë, një ditar, që në fakt është një mirënjohje për heronjt me bluzat bardhe, i themu. Bëni edhe një mea culpa. Fajsoni veten, ky është gabimimi i parë, gabimi i dytë, gabimi i tretë, paktë në faqet e para. Kur shohim trajtimin që keni pasur apo keni zgjedhur të merrni në shtëpi, në kushtet e shtëpisë, bëni edhe këtë mea culpa. Para se të shkoni në spital, çfarë ju friksonte që të shkoni pikërisht në spital? Kjo është një e vërtetë, domethënë, dhe unë jam treguar i sinqertë. Nuk besoj që njeriu ka dëshirë të fajsoj veten, aq më tepër një shqiptar nuk e ka natyrë të pranojë kollaj gabimet dhe fajet e tij. E vërteta është mosvlerësimi vjen natyrshëm kur njerëzit gjithmonë i trëmbën spitaleve. Spitali është vendi i vujtjes, nuk është vendi i pushimit. Kemë edhe një problem tjetër të madh që ndoshta mund të jetë një apel për gjithë shqiptarët. Neve u drejtohemi institucioneve shëndetësore, apo mjekve që njohim, apo mjeku të familjes, kur është shumë vonë. Jemi shumë neglizhent me veten dhe kjo është ajo mea culpa ime në këtë libër, që të them që këtë unë e bëra, apo mos e bëni ju. Ju keni transmituar, jeni në dieni të disa raste të rënda që kanë ndonë në hospitalet tona, po unë jam në djenit atyre që kam parë njerëz duke vdekur, njerëz në ankth, njerëz në frikë, njerëz të terrorizuar, dhe më thonë pikrisht nga vetë nga fakti që e kishin këtë smundje. Dhe është alarmante brenda organizmit kjo që ndodhë, që vjen kryesisht nga mungesa oksigenit në tru, nga mungesa oksigenit në organet tjera, që është ndoshta shkaku kryesor, dhe më thonë, i rëndimit të kësaj smundje, dhe gjendja psikologjike në të cmurve të pacientëve në hospitale është jashtëzakonisht e rëndësishme. Është e vërtetë ajo që thoni ju, që mjekët nga njëherë nuk t'i thonë gjitha, dhe unë mendoj që kjo është pjesë e profesionit të tyre, sepse po t'ishe ndryshe, kjo mund ndikonte negativisht edhe në efektin e vetë ilaçeve atje në hospitale. Ka ndodhur edhe me mua, besoj, vetë dijen, bie në një klapi, të shfaqen halucinacione nga më të ndryshme, të shfaqen njerëz të dashur të vdekur që kanë jetuar dikur, të shfaqen ngjarje që ndoshta në jetë kanë bërë përshtypje, po aktu i përjeton ndryshe. Dhe pastaj në momentin që ti rizgjohesh, apo trupa mjekësore e ka arritur, e ka mundësuar këtë gjë që të rikthesh në jetë, është komplet një situatë tjetër dhe gjërat nuk harrohen kaq lehtë. Pra nuk është ajo që është e çuditshme ta thuash, ndoshta nuk mund jam mund të ta them, mund ta thot një filozof apo një psikolog që merret me jetën dhe vdekjen.
edhe për tillë ka plot edhe për fatin e keq kam lexuar shumë të periudhë që ndoshta dhe nuk duhet ta kisha bërë. Por kur vjen një moment që shikon gjëra të tilla, në një farë mënyrë ke përjetuar se çfarë ndodh kur njeriu vdes. Është tepërt mos e thuhet kjo gjë, sepse nuk kemi zotit ta shpjegoj dhe as ta zhvilloj më tepër si tezë të gjë. Por praktikisht mund të thua sot që shikoj që njerëzit që vdesin në një farë mënyrë nuk e kuptojnë këtë gjë. Dhe kjo mund të jetë një ngushëllim për njerëzit. Po e them, kjo nuk është, kjo mund të jetë fetare. Nuk jam nga ata që janë praktikantë dhe besoj shumë ke feja. Po më kujtohet një fjale drejtora Gollit, kur i kemi bërë një promovim libri në vitet e fundit të jetës tij dhe kur një gazetare si ju i bëri një pyetje që drejtora ju keni qenë ateist, si po duket tani që jeni në këtë moshë të thyer? Drejtoroi me sinqeritetin që e karakterizon të tha që po kjo është shumë e vërteta, po tani që jam plakur, sikur më përzihen pak gjërat. Në fakt, jeta është shumë e shtrenjtë. Jeta është shumë e shtrenjtë, vetëm që jeta është shumë e bukur kur është e shëndetshme. Dhe gjithë përpjekjet tona duhet t'i shikojmë me këtë sy. Më kujtohet kjo thënie e famshme e Paulo Coelhos që thotë që nëse do që një gjë të realizohet, atë do ta duash me gjithë zemër. Dhe ti kur e do me gjithë shpirt një gjë të realizohet, i gjithë universi mlidhet dhe të mbështet ty që ti ta realizosh atë gjë. Mua më duket që ka ndodhur kjo gjë që kam dalë prapë, po thoj atje mes njerëzve të mi, të jem do thoj i dobishëm shoqërisht për atë punë që bëj, po të jem edhe këtu me ju sot në këtë intervistë që më solli sa kujtime, po sa të hidhura, po aq edhe të domosdoshme për të thënë se sa e bukur edhe sa e rëndësishme është jeta. Më vjen mirë që jemi bashkë këtu edhe më vjen mirë që të shoh shumë mirë. Shumë faleminderit nga ju. Ju ndjek gjithmonë, sidomos pjesa informative ndoshta është nga pjesët më të papolitizuara në lajmet që njerëzit kanë nevojë të vendosin vetë për atë që ndodh. Mos vendosen sipas komendeve që bëjnë tjerët. Faleminderit për këtë bisedë. Faleminderit.